Audio përgjimi i servirur me pompozitet publikut është një sajes e plot, është një mashtrim. Nga fillimi deri në fund, është një manipulim dhe i bërë keq madje. Nëse opozita nuk e ka bërë vetë të, dhe sincerisht nuk dua ta besoj që është ajo nxitësia dhe realizuesia e këtij akti skandaloz, ajo ka rënë viktime të tjera. Edhe në këtë rast tregoj se sa ligësi prodhon një pjesë e kësaj opozite dhe se sa e etur përpushtet me çdo kusht dhe me çdo çmim ajo është. E për fat keq duhet bërë një pyetje normale. Kur këta në opozit bëjnë këtë gjë, çfarë do ju bënë njerëzve thjesht dhe kundërshtarve dhe tyre politik si kur të ishin në pushtet dhe të përdonin instrumentat e shtetit? Ruaj në Zot nga kjo racë e papërgjeshme. Kjo lëqasje e kësaj opozite, ku drejt pushtetit e bëri atë të bjeri prej interesave, ose të intrigantve e shpivze ordiner, ose të grupeve kriminale. Gjithsesi, kushdo i përfshirë në këtë skandal të madh, do duhet të marri përgjigjen e merituar. Veprimi është tipik mafios. Fabrikimi i një fakti kriminal të paqen për ministrin e brëndshëm dhe familjarët e tij përbën një shantazh kundër institucioneve publike të sigurisë. Ndaj do t'i kërkoj sot publikisht prokurorisë veprime të shpejta dhe energjike për gjetjen gjitha tyre që janë përfshirë në këtë aferë kriminale dhe dënimin në mënyrën më të merituar. Unë nuk e kam pasur zakon asnjëherë që të flasë kuturu, por është e qartë që gjitha çfarë ka ndodhur këto 3-4 ditë e fundit ka një orkestrim me një qëllim të caktuar. Ligësia politike dhe njerëzore e një pjesë të opozitës dhe kryesisht leadershipit saj, diletantizmi politik i opozitës, interesat meskine të kësaj opozite janë bërbashkë me interesat grupeve kriminale dhe subjekteve të caktuara brenda dhe jashtë sistemit të kalbur të drejtësisë. Opozita me keqardhje e them, por ka rënë në batakun intrigantëve dhe shantazushëve të rëndomtë. Të rrësuar në logjikën e tyre, ata kanë vendosur të bashkunojnë edhe me diallin, vetëm që kjo qeveri të ikë nga pushteti. Pavarësisht dëmit të pallogaritshëm që mund të shkaktohet në këto momente delikate edhe vetë procesit të integrimit evropian. E kuptoj që shumë janë të friksuar nga çfarë po ndodh me reformën në drejtësi dhe me punën dhe rezultatet që po arrin policia e shtetit. Por duhet t'i garantoj të gjithë këta, pavarësisht se ku janë dhe nga janë, se edhe nëse unë do të kisha ikur nga kjo zyrë, çfarë është bërë nga unë, nga kolegë dhe bashkëpunëtor të mi, nga partnerë ndërkombëtar, nuk mundet të zhbëhet më. Shumë shpejt, edhe SPAK, edhe BKH do të jenë në funksionim. Kështu gjithnjë më shumë, krimi do të mbas terren. Unë jam këtu për ta përmbushur sa më mirë këtë mision që ka marrë për sipër. Dije si ideues dhe drejtues i procesit të reformës në drejtësi dhe sot si ministër i brendshëm. Nëse mendoni se më poshtni me sulmet tuaja, gaboni. Thjesht, unë nuk kam frikë. Askush nuk mundet të më shantazhoj. Askush nuk do të mund të më pengoj në arritjen e qëllimeve të larta. Të shërbej për atë se çfarë ka marrë përsi për të bëj, së bashku me bashkëpunëtorët e mi dhe me mbështetjen e partnerëve. Luftë pa kompromis me krimin, gjithmonë në zbatim të ligjit, në shërbim të qytetarëve dhe vetëm të qytetarëve. Këtyre të fundit, u jam shumë mirënjohës për mesazhet e shumta mbështetëse dhe inkurajuese që ka marrë prej tyre në këto ditë si asnjëherë tjetër në karrierën time politike. Ju faleminderit të gjithëve. Po, zoti Rusta? Ju lutem një prezantim. Arsen Rusta nga Report Televizion. Dhe Gjava, sa po thatë që interesat caktuar ju kanë shantazhuar. Në event ku shantazhohet ministri brëndshëm, si mund jetë siguria për qytetarët dhe deklarua që ajo është gjithçka një sajes? Keni bërë një ekspertizë të paktën qoftë edhe me ekspertët më të mirë që ka policia e vendit deri në këto momente? Faleminderit. Policia si institucion
dhe qoftë individ saj, në asnjë moment nuk janë përfshirë premenë në këtë histori. Në asnjë moment. Është e vërtet që kanë bërë në vlerësim të asaj audit, në agjensi shumë të njohura ndërkombëtare, përgjigjen e cilave me përgjigjen e cilës jam njohur dje dhe sot jam këtu për ta thënë këtë. Zoti Qafa, a keni menduar në njerë gjatë të redive për dërheqen për të lënë organet e drejtësisë që të jetojnë të pandikuara nga pozicioni juaj si Ministër i Brendshëm? Dhe pyetja e dytë, unë në fakt futem të kajtë kategori njerëzish që mendoj që nuk keni përgjegjësi morale për të afërmit tuaj, por çfarë përgjegjësi morale mund të kenë policët të cilët në formularin e vettingut janë pyetur edhe për të afërmit e tyre të lidhur me krimin? Falenderit. Në asnjë rast nuk kam menduar që t'i jap dorëqen për të shkak. Do t'i jap dorëqen për çdo shkak tjetër që të kishte lidhje me mua dhe me përgjegjësitë e mia në zbatim të ligjit dhe përballë qytetarëve. Për sa i përket përgjegjësive të policisë, në ose më saktë asaj që spekulohet lidhur me vetimin, të gjitha ata që bëjnë këtë deklarim, tregojnë një dhënë caktuar, komisioni i duhet të provojë që kjo marrëdhënie, kjo lidhje ka ndikuar në mënyrën, në figurën e ti, në veprimin e ti që tjetë shkak për përgjisi. Zërë Ministër, Andrin Alabani, me respekt të për qonë. Në fakt, ju dhatë shumë informacione deri diku bëdhe një mea kulpa të atyre që ka është të ndërë ne. Ne, të parët, kemi qenë shumë interesuar të investigojnë dhe të shikojnë se çfarë shihet për te këtyre akuzave dhe të shkojnë deri tek e vërteta. Pyetja e parë do ishte, këto dokumenta që ju sapo na that, dhe i bëtë publike dhe për opinion publik, a i keni dorëzuar më parë në prokurori, sepse dihet që prokuroria të gjithshme ka nisur tashmë të angane e sa një hetim në lidhje me këtë akuza, dhe insistoj sërish të pyetja e Elias, e cila ju kërkoj, ju that vetë që unë nuk kam as frikë nga shantazhet dhe as nga sulmet politike. Atëherë pse nuk jeni dorëheqën për të vënë përpara hetimit edhe për të qenë më transparent edhe më zhveshur nga imuni, nga imuniteti juaj si ministër, dhe mendoni që e gjithë kjo histori është një fars, është apo ka dhe informacione të tjera, keni ulëmtuar deri diku dhe flitet që ju nuk keni pranuar që në fillim të jepni dorëheqjen pavarësisht se kryeministri ka kërkuar. Mund ta zbardhni pak a shumë të vërtetën rreth kësaj? Faleminderit. Ai nuk ka një çështje për cilën unë duhet të çoj një dokument prokurori. Ata që kanë një çështje kanë çuar dokumentin prokurori. I vla në rasti konkret, ka shkuar në prokurori, ka bërë kallëzim, ka dhënë dhe deponime dhe ka bërë gjithë veprimet e nevojshme sipas ligjit. Lidhur me dorëqen, kryeministri nuk ka kërkuar asnjëherë dorëqen për këshërin tuaj. Dhe nuk shoqen asnjë gjë, asnjë shkak, asnjë arsye për dorëqen time në këtë rast. Përshëndetje, Juliana Bezat nga News 24. Pyetja ime është, siç e thatë edhe ju, vllai juaj ka qenë i mbrojtur me një avokat që ka ndjekur gjithë procesin e tij në Itali. Pse duhet kjo zhurmë mediatike që u përfshin edhe ju, që ai të dorëzoi në autoritetet italiane dhe të kryente dënimin që pavarësisht se i ka bërë një moshë të re, sërish është një vepër penale kryer prej tij? Besoj se i ka dhënë ai shpjegimet në deklaratën publike që ka bërë, çështja e tij dhe ai ka dhënë shpjegimet. Se nuk është një situatë shumë e zakonshme që dy vëllezër njëri të jetë ministri i Brendshëm dhe tjetri në burg. Sigurisht, për pjesën e tij ka dhënë ai. Mariklem Ullaj, Ora News. Në lidhje me akuzat ndaj vllajit tuaj, gjatë kësaj kohe, a ka qenë në kërkim ndërkombëtar dhe pse nuk është zbatuar një urdhër arresti ndërkombëtar lidhje me akuzat që ka bërë kryesisht opozita, dhe a mendoni që hetimet për ekspertizën që ka nisur tashmë nga prokuroria do të ndikohen nga pozicioni juaj si ministri i Brendshëm? Spari
sipas gjitha dhënave që kam, zyrtare, nuk ka pasur kurrë një kërkesë, një për kërkim ndërkombëtar nga pala italiane dhe asnjë shtet tjetër. Në ngarkim të vëllait tim që ta vinte në lëvizje policinë e shtetit, prokurorinë dhe organet e tjera. Sa i përket hetimit, unë nuk jam pjesë e çështjes penale që të pengoj hetimin. Ambrozia Meta nga Fox News, zoti Gjapa, a keni ju informacion se cili është statusi aktual i shtetasit Agron Gjapaj në Italia, është marra i në pyetje, kur pritet që dhe dalë para gjykatës për ndoshta një riverifikim, dhe së dyti në kohën që keni qënë ministrë drejtësie, ju jeni autori një prej ligjeve më të rëndësishëm, ati antimafia, si pas se cili dhe momentin që një familjar, një person dënohet, familjarët e ti pasuria e tyre, kalon në sitën e sekuestrës dhe të barës së provës. Ju a do të zbatoni ligjin që e keni hartuar vetë, e keni miratuar vetë? Faleminderit. Po, faleminderit. Unë nuk besoj se duhet jeni kajtë një djeni, që ja ishë proces penal i mbyllur, thjesht është në ekzekutim dhe i ka shkuar atje vullnetarisht për ta ekzekutuar vendimin. Përsa i përket ligji antimafias, ligji i godet pasurin e personave të dyshuar, që ligji veproj duhet ketë të dhëna të besushme që pasuria tjetë produkti vëmëtaris kriminale. Dhe jo në çdo rast. Së pari nuk ka një çështje konkrete të hapur, nuk ka pasur më spaku, dhe në së dyti, në dijenin time, nuk ka imblan, nuk ka pasuri të kësaj natyre. Mbetet që ta investigojnë organet përgjese. Andi Qosja, ABC News. Opozita paralajmëroi se do të vazhdoj protestën deri në dorëheqjen tuaj. Si do ta kaloni këtë situatë të qafa? Pyetja dy drejt. Pyetjen e parë, duke bërë detyrën time në përgjegjësi të plot në raport me kushtetutën dhe me ligjin. Ju jeni subjekt i ligjit antimafia, si person që keni dhe një njohuri juridike, a jeni pjesë e këtij subjekti? Në kuptim teorik të ligjit po, në kuptimin praktik jo, për sa kohë që nuk ka ende një çështje të tillë dhe nuk ka një akuzë. Një urdër aresti ndërkombëtar për vllajën tuaj pasi ai kishte ndryshuar emrin në gjendje civile. Sa qëndron kjo? Mund të hap, mund të bëni kërkesë policisë shtetit, prokurorisë së Republikës që t'u japi gjithë informacionin e nevojshëm. Në asnjë rast, në asë një formë nuk ekziston një kërkes ndërkomtare ndaj vlajti. Nëse s'ka pyetje tjera, faleminderit. Shumë faleminderit.